Dobar den. Dobar den. Mbase duket utopike, por është realitet. Kjo është një ormësimi ku nacionaliteti nuk është penges, por urlidhse. Gjysma janë Maqedonas, gjysma Shqiptar. Janë të vegjë dhe mësojnë në të njëtën shkollë, pa pasur etikime etnike. Shkolla fillore Toli Zordomis nga Kumanova duket se ka gjetur formulin e harmonisë ndër etnike në bankat shkollore. Fëmijët e kësaj shkolle njëherë në javë bajnë mësim të përbashkët mes nxënësve shqiptar dhe maqedonas për të mësuar më shumë për kulturat e njëri tjetrit dhe për të mësuar të jetojnë në harmoni. Inaku nije dolgo vreme site sorabatuvame ovde koleshkite. Imame zajednički programi, imame zajednički učestva na patronati i drugi raboti. Učenicite steknuvaat najprvin dobri prijateljstva pomeđu sebe, inaku se zapoznavaat so kulturata, nije so albanskata, albancite so našata, si razgovarame, jednostavno si pravime igri i ubava mi je. Për fëmijët kjo është diçka shumë e mirë, e dojnë, e pëlqejnë, sepse kanë dëshirë edhe ata të shoqërohen mes veti, me nxënësit e etnitetit maqedon. Qëllimi është domethënë se nxënësit shoqërohen, njihen me kulturat e maqedonëve, domethënë maqedon me kulturën tonë, për festat e ndryshme që i festojmë. Kjo mënyrë e funksionimit të kësaj shkolle ka sjellë edhe rezultatet e veta. Nga viti i kaluar, klasat janë të renditura një në mësim në gjuhë shqipe dhe një në gjuhë maqedonase. Ndërsa fal aktiviteteve ndëretnike, kjo shkollë nuk ka regjistruar tashmë një vit incident ndëretnik. Psikologja e kësaj shkolle thotë se kohëve të fundit nxënësit nuk shohin njëri tjetrin si shqiptar dhe maqedonas. Në početok imavme probleme, koji što za žal nekoliko pati veke završija i imaja i policijska završnica. Znači, pobaravme pomoć i od socijalne službe i od policije. Тоа беше може би период на прилагодување. А можам да кажам сега дека сум среќна бидејќи веќе немаме такви проблеми и веќе не се гледаат судирите и расправите и кавгите помеѓу учениците веќе на меѓуетничка основа како што порано се гледа. Школа филлоре që ndodhet në një lagje me komësi të përzierën është duke marrë si shembull pozitiv dhe është një nga shkollat më të suksesshme se si duhet të funksionojë një shkollë multietnike. Izmeshena cela të shkolla učinica makedonci albanci makedonci albanci. Mislim paralelkite që izmeshemo sitë zajedno. U втора смена uči se valja nastavnik makedonac poručuje nastavnik albanac. Znači na jedan način pokušam i mislim da sada dobro funkcionira taj del. Да, едноставно сите заеднички студентски сили сватиме дека сепак тоа е наше училиште, на наша населба, на наша општина, така да. Школа филлоре Толи Зордомис është ndërtuar në vitin 1962, ndërsa qysh nga dita e parë punës, në këtë shkollë mbahet mësim në dy gjuhë. Shkolla tani numëron rreth 600 nxënës, me rreth 300 nxënës që mësojnë në gjuhën maqedonase dhe 300 që mësojnë në gjuhën shqipe.